Kevina Kthilla rrëfeu në Big Brother VIP një rast aksidenti me Range Rover kur përplasi një familje që po shkonte në spital. Modelja deklaroi më pas publikisht se ishte larguar nga vendi i ngjarjes dhe ishte nisur për Vlorë. Ajo e rrëfeu ngjarjen me nota humori në ekran, ndërkohë që për Jeta Uqef ka ardhur edhe reagimi i kryefamiliarit që ajo përplasi. Ai thotë se ajo u largua nga vendi i ngjarjes pasi ishte e dhëur dhe kishte frikë të nënshtrohej testet e alkoolit e ndër të tjera, se makinën tip Range Rover e kishte marrë me qira. Ngjarja ka ndodhur më 26 prill rreth orës 18:00 në hyrje të rrotullimit të Selitës, ku drejtuese e mjetit Range Rover TZ ishte modelja Kthilla. Mirë që fajtore ishte ajo, por kishte një sjellje të jashtëzakonshme arrogante dhe më e bukur ishte se u largua nga vendi i aksidentit, nuk dënjoi të priste policinë. Këto VIP apo prodhon televizioni, shiten shumë shtrenjtë në Instagram dhe ekran, por që realisht janë njerëz pa edukat dhe pa etik komunikimi. Shkruani aksidentuari KV. Për më tepër, në momentin që ndodhi aksidenti, i aksidentuari shtoi se ajo u shpallur alert në sistem sepse iku nga vendi i ngjarjes.